Të nderuar teleshikues të emisionit Gjurmët, këtu ndodhemi në klasat e teorisë të autoshkollës Teqja, e cila ndodhet në mullet të njësisë administrative Petrel. Do të flasim në emisionin e sotëm Gjurmët për historinë e krijimit dhe të funksionimit të kësaj autoshkolle, e cila u themelua në vitin 2018. Për më shumë, do të ndjekim intervistën ekskluzive që dha për emisionin Gjurmët zoti Dorian Teqja, drejtues teknik dhe pronar i autoshkolla Teqja. Faleminderit që na mirëpritët këtu në ambientet e autoshkollës Teqja, të ndodhur në mullet të njësisë administrative Petrel. Faleminderit ju, ishe kënaqësi. Faleminderit. Pyetja e parë ka të bëjë me faktin që ju jeni drejtues teknik, por edhe pronar, siç i themi ne në gjuhën klasike shqiptare, i autoshkollës Teqja. Por jo rastësisht ju gjendeni në këtë sipërmarrje, sepse më parë ju jeni diplomuar në Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike. Si erdhi diplomimi juaj, si erdhi marrja e kësaj dege dhe të shkujtoni nga vitet e Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike ku ju studionit. Inxhinieria mekanike, por jo vetëm, gjithë inxhinierit është, ose më saktë ishte ëndër për gjithë dhe vazhdon të jetë për gjithë studentët. Unë kisha fatin dilja fituas aty, patjetër me ndihmën edhe familjes. Kishe një nxitje nga një pjesëtar i familjes më parë? Po, patjetër, duke qenë se i mat punonte edhe vazhdon me autoshkollën, është konsulenti im kryesor. Ai më shtyu të shkoj drejt inxhinierisë mekanike. Me sa më thatë një bisedë paraprake, baba juaj ka qenë shofer i vjetër, i kohës së komunizmit. Shofer i vjetër. Dikur kur patenta, quhet patenta e naftës, bëj për 2 vite, për 3 vite apo jo? Po, dhe në ardhen e demokracisë filloi instruktor në një autoshkollë me makinat e tij. Të rikthehemi përsëri tek fakulteti juaj. Fakulteti është patjetër një degë e vështirë, me lodhje patjetër, don shumë përkushtim, edhe pa përkushtimin e duhur nuk arrihet do ta përfundojë siç duhet. E ne kishim mbështetjen të vështirë patjetër, por që me kënaqësi edhe me dëshirë të madhe ne arritëm të dalim deri në fund të atij. Po, në çfarë vitesh e kryet Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike? Në 2007-2008 e fillova dhe e kam përfunduar në 2013-14. Ju bëtë 5 vitet, ishit në sistemin bachelor, master? Kam qenë me sistemin e Bolonjës 3+2. Atëherë, që mbani mend nga kolegët tuaj, dikur ish student, por basi u diplomua dhe nga pedagogët tuaj. Ka nga ata që kanë hapur sipërmarrje të tilla si ju, autoshkolla, pasi kanë mbaruar inxhinierinë mekanike? Jo, me sa di unë punojnë në sektor të tjerë. Disa në sektor privat, disa në sektor të shtetit, por që punojnë në drejtime të ndryshe në të njëjtin profil. Ndërsa pedagogët që ju kanë dhënë leksionet dhe seminaret i takoni? Po, patjetër që i takoni. I mbani lidhjet me ta? Po, patjetër që i mbajmë lidhjet. Dhe është kënaqësi. Kur kemi nevojë të marrim sa më shumë informacione dhe këshilla, patjetër që konsultohen gjithmonë. Po, patjetër që konsultohen. Po. Dorian, pasi u diplomuat, si vazhdoi jeta juaj? Tashmë ju ishit të detyruar si çdo i ri që diplomohet të punësohet, apo jo? Kush ishte puna juaj e parë? Atëherë, nuk kemi filluar direkt në autoshkollë, patjetër që kemi ndjekur edhe ato rrugët e autoshkollës, duke qenë se babai ishte me makinën e autoshkollës, por punon edhe punë private të ndryshme, derisa hapëm autoshkollën time private. Po, dhe çfarë viti startoi kjo autoshkollë? Në vitin 2018 unë bëra hapat e para të autoshkollës. Po, dhe zyrat e para keni pasur këtu në këtë ambient? Zyrat e para, po këtu ku jemi tani, këtu kanë qenë. Që në fillim. Pra u bët rreth 8 vite, apo? 8 vite. Që funksionon autoshkolla juaj? Po bëmi gati 8 vite që funksionon autoshkolla jonë. Po, në këto 8 vite, që mbani mend nga kursantët që ju kanë ardhur, nga cilat zonat të Tiranës ndoshta ju vinë, apo jo? Jo kryesisht nga Agjencia Petrelës, apo jo? Jo, nga gjithë zonat Tiranës kemi kursantë. Çfarë moshash janë këta? Moshat relativisht fillesare kanë qenë moshat që është 18 deri në 30-35, por tani nuk pyet më mosha, kanë filluar të gjithë, duke qenë se e leja drejtimit është një mjet pune, është e detyrueshme dhe e domosdoshme për gjithë, kështu që deri në moment që e lejon gjendja fizike, edhe mjeku i familjes thotë që je i aftë ta marrësh deri në drejtimit, edhe ato mund janë të mirësardhur. Janë të mirë pritur. Po. Këtu ndodhemi pikërisht duke zhvilluar këtë intervistë ekskluzive me juve, ndodhemi në klasën e teorisë, apo jo? Po. Por ju keni dhe flotën tuaj të vogël të automjeteve. Na shpjegoni pak klasën e teorisë, kushtet që ekzistojnë këtu dhe kushtet që ekzistojnë në automjetet tuaj për guidën, për praktikën që bën kursantët. Atëherë, kushtet
e klasës teorisë janë edhe këto që shohim, patjetër që duhen edhe materiale didaktike, që janë edhe tabelat. Po, ju shohim materiale të shumta, apo jo, vizive, didaktike, tabela sinjalizuese. Sa kursantë mund të marrin leksionet në një orë në këtë klasë? Normalisht që është edhe një kusht për të pasur dhe po të prajisur me një klasë. Nuk do të ketë më pak se hapësirë më pak se 20 kursantë. Pra 20 kursantë këtu marrin leksione. Patjetër 20 kursantë ato shkollë. Këtu akomodohen 20 kursantë. Po, akomodohen edhe më shumë, por më pak se 20 nuk duhet. Që të ketë kushte sa më ideale që pedagogu ose edhe kursantit të marrë kushtet dhe shpjegimin e duhur. Këtu keni gjithë tabelat e sinjalistikës, më sa shoh apo jo? Po, gjithë tabelat e sinjalistikës, kemi edhe kompjutrat, në cilët ne ushtrojmë me kursantin testet teorike para se të shkojmë provim. Pasi bëjmë testet teorike, bindemi dhe atëherë ikim në testimin teorik të vërtet që është pranë Drejtorisë Rajonale të Tiranës. Po, testimi teorik ku konsiston aktualisht? Është me shkrim? Është me kompjuter. Po, me përzgjedhje, si i thonë në terminologjinë e sotme? Atëherë, testi përzgjedhet nëpërmjet kompjuterit, të bën kompjuteri testin. Pyetjet janë të hedhur gjithë në Po, dhe kursanti më duket me sa kam dëgjuar jep vetëm përgjigjet po jo, apo jo? Po, vetëm po jo, pyetje me alternativë. Po, me alternativë. Me alternativë, por që janë pyetje logjike dhe relativisht të thjeshta. Po personi i cili jep teorinë për autoshkollën Teqja, cili është, ka një eksperiencë të gjatë? Jam vetë drejtues. Po ju jepni teorinë. Po unë jap teorinë. Eksperjenca ka vazhduar. Jeni diplomuar inxhinieri mekanike. Po. Që në 2018 sapo kemi filluar dhe direkt kemi filluar me shpjegimin, por para se të shoh kishim edhe eksperiencë më përpara. Po, Dorian, unë shoh që ju krahas jeni pronari, drejtuesi teknik, njihni shumë mirë problemet e zyrës, kontaktet në shtetin, jepni teorinë, por ju përvishni mëngët dhe dilni me kursantët dhe në guidën praktike, pra me automjetin. Pse vendosët që edhe guidën ta jepni, dhe keni merak që të jepni më të mirën ju? Nuk është puna merakut, më shumë është puna e kënaqësisë, se përveç se teorisë do të kemi edhe kënaqësinë e terrenit. Njifemi edhe me terrenin. Të shpjegojmë edhe kursantit se si duhet njifet. Teoria është normalisht është më e thjeshtë, ndërsa praktika sot që flasim, guidat me automjet janë goxha të vështira. Mjetet janë shtuar në rrugë, kështu që do të jemi koherent me gjitha situatat që mund të na paraqiten. Po. Aktualisht në këto momente që po flasim bashkë, 8 vite mas krijimit të autoshkollës Teqja. Cila është gjendja e flotës suaj të automjeteve? Sa automjete keni në dispozicion të kursantëve për të bërë guidën? Atëherë, kur e kanë filluar me një automjet, sepse normalisht fillimi ashtu ishte, ta filloni me një automjet, ndërsa do të ishte më shumë okay, por që tani jemi me 3 automjete, 2 manuale dhe 1 automat. Po, Dorian, pyetja tjetër ka të bëjë me çfarë thot ligji që zbatohet në autoshkollat në lidhje me orët që kryen kursantët pranë autoshkollave, pra orët e teorisë dhe orët e praktikës. Si funksionojnë sot autoshkollat në Shqipëri, përfshirë dhe autoshkollat Teqja? Atëherë, ligji thotë që një kursant për të përgatitur në aftësi teorike, që të jetë i gatshëm për të shkuar në provim, duhet të kryejë patjetër 36 orë teorike. Po të kapim në afat, i bie 15 ditë në afatin e testimit teorik. Po, orët e guidës, praktikës me automjet? Orët e guidës, pasi dalin fitues në teori, fillojmë guidën praktike dhe ajo është 25 seanca praktike. Po. Na tregoni pak si operoni me praktikën, me guidën në terren ju, me që jeni vetë pronari, profesori i teorisë dhe i praktikës. Çfarë rrugësh ndiqni në mënyrë që kursanti të aftësohet sa më mirë? Atëherë, duke qenë se ne jemi në Mullet, zona është e përshtatshme, frekuentohet nga një pjesë e mirë dhe ato shkollave tjera, ne fillojmë fillimisht guidën këtu. Po, në çfarë destinacione bëni për këtu? Marrim rrugën e vjetër të Tiranës-Elbasan deri në Museta. Ato ka gjithë kushtet teknike të rrugës, ka fushorën, ka ngjitjen, ka zbritjen, ka rrethrodhullimet, ka kryqëzimet, ka kthesat, i ka të gjithë kushtet e përshtatshme që një kursant mund të mësojë dhe mund të përgatitet për të bërë një drejtues i mirë mjeti. Normalisht, ne drejtues mjetesh bëjmë, sepse majtica kanë praktik nuk bësh i aftë 100%, por që duke qenë se ne
japim një bazë të lejes së drejtimit, besoj se është e mjaftueshme deri diku për të përgatitur një kursant. Po për sa i përket një anë tjetër pra parkimit, ku i zhvilloni parkimet? Parkimin unë kam hapur një poligonin tim. Shumë mirë. Privat që e bëj aty parkimin, aty e guidoj, aty e mësoj, kështu që jam edhe më i lirshëm, jam edhe më koherent me situatën, kështu që kur caktojmë për të shkuar për të bërë parkimin, jam aty. Po, sipas testimeve që keni bërë te kursantët tuaj që frekuentojnë autoshkolla Teqja, për sa ditë aftësohen të rinjt ose moshat e dyta ose edhe më tej? Pra, në guidën praktike. Normalisht do më pak kohë. Dikur mund kërkoj një javë, dikur mund kërkoj 10 ditë, dikush mund kërkoj 15 ditë. Por që është në bazë edhe të kursantëve, por edhe të aftësive të tyre se sa janë të aftë për ta tërhequr dhe për ta kapur një gjë të tillë sa më shpejt. Po, ndërkohë automjetet tuaja të një autoshkolle janë pedalet e gazit, të frenës dhe të freksionit janë dhe në krahun tuaj, apo? Ju rini në krahun e pasagerit, pasagerit. Keni janë 2 palë pedale, apo? Po, normalisht mjetin e kena marrë privat, edhe kemi bërë ndryshim konstruktiv gjithmonë duke u majtor lidhjet korrente edhe nëpërmjet drejtorisë. Po, edhe së fundi në këtë pjesë parë të emisionit Gjurmët, sipas jush, krahas aftësisë që duhet të kemi si drejtues, të gjithë jemi drejtues automjetesh, a duhet kemi parësore në dhënien e automjetit kur jemi në timon që të bëhemi qytetar sa më të edukuar, sa më të respektuar, të lëshojmë, apo jo? Mos jemi agresiv në timon? Patjetër që po. Kush janë këshillat tuaja? Disa nga detyrat themelore është jo vetëm për drejtuesit e mjetit, por për gjithë përdoruesit e rrugës, që të sillemi në bazën kryesore për të respektuar gjithë secilin prej nesh, qoftë si drejtues mjeti apo qoftë si këmbësor, dhe duke u përshtatur edhe me ambientet, por edhe me kushtet e rrugës. Pra të jemi sa më tolerant, sa më qytetar. Sa më tolerant, edhe nëse kemi të drejtë përparësie, duhet të sigurohemi që na e kanë dhënë apo s'na e kanë dhënë të drejtën e përparësisë. Në gjitha situatat, ne du të regomi tolerant dhe koherent me çdo situatë të rrezikshme që mund na paraqitet në rrugë. Po, të falenderit për këtë pjesë të parë, zoti Dorian, dhe në pjesën tjetër të emisionit Gjurmët, do të kisha privilegjin që së bashku me ju të zhvillonim një orë guide, të ju shoqëroj edhe unë me kamerën e emisionit Gjurmët, në një orë guide, me që ju jeni profesori i guidës. Shkojmë bashkë? Po, patjetër. Falenderit. Falenderit ju. Gëj, bëj gati për nisje, qoj të që fiki sinjalizimin të ishëm të rrezikut, hapëm majtë e sinjalit dhe kontrollor rrugën nga dritare se të futemi në rrugë për qarkullim. Majtë e sinjalit prapë, poshtë. I shofim pengesën për para, do të hapësh sinjalin majtas, hape tani. Kontrollor pasyrën, do gati për paragatim, në drejt mjetit që kanë ndaluar. Çdo manovër që na detyron të bëjmë ndryshim drejtimi qoftë edhe brenda kursisë, do ta bëjmë me sinjal. Të gjitha paragatimet. Në drejt këmbësorëve, kafshëm në rrugë, çdo lloj pengese, mjeti ndaluar apo lëvizje, ne do ta bëjmë me sinjal. Kontrollojmë rrugën, sigurohemi dhe pastaj futemi. Nëse nuk do të kemi mundësi, sinjalin e mbajmë akoma hapur dhe presim derisa të na krijohet hapësira për manovrën e paragatimit. Ule pak shpejtësi. Bravo. Një kujtese pas kthesës afrohemi afër një zonë shkolle, nuk kemi edhe në zonën këtu. Sot që kemi me fat. Apo e majta sinjalin për atë makinën, nuk i dihet mund na dalet e papritur përpara.
Kujdes, ule shpejtësinë përpara kthesës. Do të rrim kur kemi kthesën nga herë do të rrim sa më pranë kufirit gjatë karrexhatës, pa e shkelur atë. Ave majta sinjalin për manovër para kalimit, kontrollo pasqyrën, siguro dhe futesh në manovër. Ape djata tani, bravo. Edhe kur e mbyllim manovrën para kalimit, e mbyllim me sinjal djatas për të thënë përdoruesit tjetër të rrugës që më duhet ta mbyll para kalimit. Kur kemi kthesën nga brenda, shkojmë afër aksit të karrexhatës pa e shkelur atë. Rruga është e përshtatshme për gjithë kursantët dhe kandidatët. Kur shkëmbejmë me mjetë e ulim shpejtësinë, majmë distancë sensore me mjetët që këmbejmë, por do të majmë edhe distancë me mjetët që kemi përpara. Abim majta sinjali, sepse kemi mjetët ndaluar aty. Bravo, ule pak shpejtësinë. Shumë mirë. Pas kthesës kemi një hapësirë, nëse do të jetë hapësira e mjaftueshme për të ndaluar, do të ndalojmë. Merr masat për ndalim me sinjal djatas. Ulë shpejtësinë, rindalojmë plot, e do ta hapim hapësirën këtu. Preje. Shumë mirë, plot. Ndaloje makina, ndaloje. Hap sinjalizimin e ndriçim të rrezikut. Sigurojmë frenatore. Bravo. Je shumë mirë, je gati për provim. Kështu që përgatitemi për të shkuar në testin e praktikës. Zoti Dorian, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit Gjurmë, ndodhemi përsëri në klasën e teorisë të autoshkollës Teqja. Të bisedojmë pak dhe për politikat e shtetit në këtë sektor, si për shembull, kolaudimi i makinave, i automjeteve, zgjatja e afatit patentave, ku unë mendoj se ka zhvillime pozitive. Cili është komenti juaj në lidhje me këto zhvillime të këtij sektori? Atëherë, Lorenz, është e vërtetë, në drejtorinë arenale, por jo vetëm të Tiranës, në gjitha drejtoritë arenale është punuar në infrastrukturë, por edhe në cilësinë e shërbimeve. Tek kualitimi është bërë goxha përparim edhe ndihmë për qytetarët, sepse nëse më përpara shkonin një herë në vit për të bërë kualitimin, tani shkojnë një herë në 2 vite. Që do të thotë, kualitimi shërben edhe për mirëmbajtjen e mjeteve, për të kontrolluar një mjet cili është mirë në gjendjen teknike, por jo vetëm, që duhet dalë dhe të qarkullojë në rrugë, sepse në fundit i shërben edhe qytetarit, por edhe përdoruesit tjerë të rrugës. Ndërsa, tek afati i rinovimit të lejes së drejtimit është bërë një shtyrje me një afat 5 vjeçar. Që do të thotë, ishte 10 vite, tani është për 15 vite afati i vlefshmërisë së lejes së drejtimit për gjithë qytetarët. Që do të thotë, është akoma një lehtësi më e madhe për qytetarët, që nuk do të thotë shkojnë çdo 10 vite, por një herë në 15 vite bëjnë renovimin e lejes së drejtimit. Po. Edhe së fundit, Dorian, keni plane për të ardhmen? Jeni të kënaqur me ç'keni arritur me autoshkolla Teqja deri tani për 8 vite të funksionimit të saj? Patjetër që jemi të kënaqur. Nëse nuk do të ishim kënaqur, nuk do të ishim sot këtu, por duke qenë se e ardhmja është përpara, ne duam të
kemi edhe një zgjerim akoma më të madh, por kjo zgjerim do t'i dim hapësirë dhe kohës, në cilën do ta marrim gradualisht, sipas situatave që do të na paraqiten, por plani është që ne të zgjerohemi akoma më shumë. Zgjerojmë edhe flotën e automjeteve, jo më 3, për ta shtojmë akoma më shumë në moment. Po, zoti Dorian Teqja, unë falenderoj sinqerisht që u bëre pjesë e emisionit Gjurmë dhe shpresoj që dhe në të ardhmen ju të lini gjurmë me sektorin e autoshkollave dhe me qytetarin që ju karakterizon. Faleminderit shumë. Faleminderit ju, Lorenz, për ftesën dhe për respektin që kishim. Faleminderit. Faleminderit ju. Të nderuar teleshikues të emisionit Gjurmë, tu i ka ardhur fundi emisionit ton për ditën e sotme. Ju kujtojmë se folëm për historikun e krijimit dhe të funksionimit të autoshkolla Teqja nëpërmjet intervistës ekskluzive që dha për ne zoti Dorian Teqja, administrator dhe drejtues teknik i autoshkollës Teqja.